Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Gjykime dhe kushte rreth Akikas. Akika është bagëtia që therret për foshin e sapo lindur si adhurim për t'u afruar tek Allahu i lartësuar dhe si falënderim ndaj Allahut për foshnjën e cila është prej mirësive të tij. Akika është e pëlqyeshme si pas mendimit të shumicës e dietarve. Profeti, lavdërime dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë, për djalin therën dy desh dhe për vajzën një dash. Për baktin që therët për akikan, kushtëzohet e njëta mosh si që kushtëzohet për kurbanët. Dashi ose delja duhet të ketë mbushur 6 muaj, dhe cjapi ose dhia duhet të ketë mbushur 1 vit. Nuk lejohet të shitet mishi, lëkura dhe asgjë prej saj, si dhe duhet të mos ketë tometa, siç kushtozohet tek kurbanët. Ajo që nuk shikon ose ka pengesë të qartë në njërin prej syve. Ajo që çalon dukshëm në njërin prej këmbëve. Ajo që është e sëmurë me sëmundje që ndikon në trupin e saj dhe ajo që ka mangësi në formimin e trurit nuk lejohet të therrë për akika. Akikan lejohet ta bësh që në momentin kur lind fëmija, por nuk lejohet para se të lind. Është e pëlqyeshme të bëhet në ditën e 7, dhe nëse s'ka mundësi, është e pëlqyeshme në ditën e 14, dhe nëse prap s'ka mundësi, mundet të bëjmë në ditën e 21. Në ditën kur lind fillon llogaria e 7 ditëve, dhe nëse lind natën, atëherë nuk llogaritet ajo ditë, por fillon llogaritja me ditën e ardhshme. Profeti i lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë, çdo djalë është peng i akikës së tij, therret për të në ditën e 7. Atë ditë i vendoset emri dhe qethet. Pri akikës mund të hash, të dhurosh dhe të japësh sadaka, sa mban për vete, dhe sa jep prej akikës nuk ka përcaktim. Sado që të japësh dhe të mbash është lejuar. Lejohet të japësh mishin të gatuar ose të pagatuar, por të gatuar është më e mirë, sepse përmban më shumë bamirësi dhe falënderim të mirësisë së Allahut që të ka dhënë.